qytet për paqe. Do të shëndetësirë mrekulli që të ndohë në 2028-ën, apo edhe më herët, kjo varet nga ne, po varet edhe politikisht se sa do të zhvillohemi, sa do të ecim për para në procesës politike me cilat jemi duke u ballafaquar tani. Ekskluzivisht më pasaj mbetet çështje e mizve tonë, e SBA-s të ashtyn këtë proces, që ashtu si kur atëherë në 2018 kur është përkra fuqishëm Kosova që ta ketë ushtrinë vetë, ta bënë edhe hapin e radhës, ta ndihmoj Kosovën që tjetë shteti i 33 me radhë shtetë antar i NATO-s. Do të ishte mrekulli që kjo të ndodhë brenda 2 vitesh apo 3 vitesh. Suedia e arriti një ndarësim në një kohë shumë të shpejtë. Mund të ndodhë kështu për Kosovën kurdo që nisin procedurat? Po shpresoj që po. Varësisht se sa ne angazhohemi, që shpresoj si do të angazhohemi, edhe për kraja e mizve ndërkombëtare, bashkarisht në koordinim dhe bashkëpunim, Kosova do të jetë antare e rregullt e NATO-s. Unë dua që Kosova të jetë numri 33 në NATO. Çka është çështja ose detyra politike që Kosova duhet ta kalojë para se të jetë në NATO? A është procesi i dialogut me Serbinë, zotri Veseli, që për shumë andarësime të tjera të Kosovës është përmendur si parakusht i vendit, pra që të kryhet si proces? Ta zëm për BE, as Kosova dhe as Serbia, sipas Bashkimit Evropian, nuk mund të antarësohen pa i përmbyllur dialogu dhe pa një marrëveshje mes tyre. A ndodh kështu edhe për NATO? Sigurisht që ka impakte politike antarësimin e NATO, por nëse ne tregohemi bashkëpunus me miset tonë dhe lëvizim politikisht për para, pavarësisht lëvizjeve të Serbisë, nëse ata ngecin, ne du të ecim për para dhe ne i plotësojmë kriteret dhe gjitha to që i kemi për para, kjo dhe të hapë rrugën e antarësimit në NATO. Fillimisht duke nënshkruar partneritetin për paqe dhe më pastaj andarësimin e plotë.